Hallqit 04 sot. Do të thotë që i përgjithë lojë zhvilluar? Meritoj, patjetër, skuadra e Vllaznisë, e komplimentoj për ndeshjen që bën. Më pëlqeu shumë disiplina që patën, por kuptohet se ne kemi pak vështirësi nga sezoni i kaluar, nuk është se kemi bërë shumë mirë edhe sezoni i kaluar, që është e vërteta. Kemi ndërruar 80% të skuadrës, kemi marrë disa lojtarë që mendojmë që do bëjnë një sezon të mirë dhe kemi besim, patjetër që po. Dal nga dal mendoj që do rritemi dal nga dal, por kuptohet kam shumë rezerva nga disa lojtarë dhe ja thash tani mbas ndeshjes. Janë çuna 30 do mësojmë patjetër, ne këtu jemi për të mësuar dhe thotë të arrinë sa më shpejt të shkojnë tek skuadra e parë. Por tek skuadra e parë duhet të shkojnë nëpërmjet usinisht dhe duke bërë stërvitje që të jenë shembull këtu. Por momentin ne kemi ende gatë. Në fakt pjesa e parë ishte më e mirë për skuadrën tuaj. Çfarë ndodhi në pjesën e dytë? Që u shpartallohet në një farë mënyrë. Nuk mendoj që skuadra e Vllaznisë na bëri presion të vazhdueshëm. Ishin disa gabime që ndoshta edhe ne nuk vendosëm mirë, ato bën lojën e tyre, kuptohet, sepse rezultati flet drejt, por ndoshta duke shkuar më pas 3-0, mendoj që ndeshja u mbyll, nuk ishte më asnjë lojtar të merrte përsi për diçka që të bënte më shumë dhe ndryshoi çdo gjë. Megjithatë janë shumë të rritë dhe mendoj që duhet t'ia lëmë kohën këtyre dhe ne të bëjmë maksimumin në stërvitje që të mësojmë sa më shumë për të shkuar sa më lart. Si do të jenë objektivat e Kuksit si vjet? Flasim gjithmonë për skuadrën pikërisht si një, patjetër. Unë ja kam shpreh gjithmonë skuadrës dhe objektivi jon është objektivi numër 1 është që ne të arrijmë qëllimin tonë që të patën në 2 deri në 3 lojtar. 3 është shumë ndoshta, por nëse e bëjmë të punë do të thotë që kemi bërë një punë të mirë që shkojmë në skuadrën e parë. Dhe më pas i kam thënë e dyta është që pse jo, që të marrim edhe fitore dhe pse jo mund të shpallësh kampion. Por që të shpallësh kampion kuptohet duhet kujdes, por qëllimi është që lojtarët që hapin në maksimumin që ne arrim t'i menaxhojmë sa më mirë të jetë e mundur për të shkuar në skuadrën e parë. Me që jemi brenda familjes së Kuksit, çfarë ndodh në skuadrën e parë? Trajneri i parë do të vazhdoj punën apo po patjetër do vazhdoj të jetë në krye të detyrës. Kuptohet nganjëherë u humbet një ndeshje ndoshta për momentin ka nervozizëm, por më pas qetësohen qerat. Mendoj që jemi në rrugën e duhur sepse edhe atë ndoshta kemi bërë disa lëvizje, por ka cilësi, ka cilësi dhe mendoj që do rregullojnë gjërat shumë shpejt dhe do vazhdojmë përsëri po aty ku kemi qenë. Stadiumi i ri kur është gati për Kuksin? Shumë shpejt mendoj, nuk po them një datë fikse, por mendoj që më pas do jenë gjërat shumë ndryshe sepse do kemi edhe publikun atje. Kuptohet se stadiumi i ri është një gjë ekstra për skuadrën tonë. Presim me padurim sepse u bë gati 2 vite më shumë që jemi jashtë skuadrës, jashtë qytetit të Kuksit. Faleminderit.